Rifati dhe Asimi janë dy vlezër, një diferencë relativisht madhe për kohën me senit tjetrit. Dhe të Rifati është 10 vjetë ma i vogël se Asimi. Asimi është i vitit 1900, pra në 1900 e kalind, Rifati është 1910. Dhe Asimin e bekon zodi me 15.000, me cilët 5 për ty në kanë humë jetën si që ishe dhe koha, pra koha ka pas fatisit e veta, përsa i përket smundjeve. Rifati martohet me Nadiren, që e gjyshe ime, dhe përpiqen të kenë edhe ato familjen e tyne. Pra në familjen e tyne kupton një fëmijë që vjen, ka shku në klinika, si më thanë qofë në Itali, në Austri, në Sarajevë, Po, fatkesisht edhe teknologjia kohës edhe ajsa dinë të shkenë sa aso kohë. Nuk e mundësoj që ato të kenë një fëmijë tyne, dhe kur qifti u bindë që ne nuk mundemi të kemi një fëmijë tonë, atër i vlaj, i ofron që një nga fëmijët e ti të hapi vlajt vetë, i ofron fëmijën e ti matë fundit që ishte tre vjetë e pak, që ishte Xhaim. Mirë po, për efekt moshe, ai arrin të kuptonte që, ok, kjo është tjetër nga, ose kjo është familje tjetër nga imja, që andë e kërkon të shkon të ke ama. Kështu që u gjyku që fëmija tjetër, i posa ardhune, atër që në fëmini, që i vogël, që në djep, ti kalohet vajtë. Edhe ky që e fati i babësim. Pra, baba imi ishte fëmija që lindi me 16 janar 24-ës, dhe që u dha të vlajt, pra nga Asimi, Rifatit, që edhe ato të kishin një familje t'yna. Përbledhe me poezi Flit Dashurije ime, është një për poezia nanës. A i nuk e shifte pozitivisht këtë pjesë, sepse a i e kishe për i tu keqë. Do thotë, a i thoshte, unë 1000 fëmijë kem, nuk jap asnjë. Në sensin që e perceptoj si të tmerrshme pjesën që, ok, sistemi mori babën dhe gjajnë, po nuk ishte nana ime pse t'ikte. Pra, shifte negative këtë pjesë, jeta, fëmija nuk është sepse shumë po pëlqen sot dhe nesër unë e praktis. Pra është një detyrim që ti ke, që deri në fund të jetës ti, si me thanë, këtë bekim që ti erdhi, ti ta mashë dhe ta ofrosh, jo ta manjanosh për me qenë egoist me pa jetën të andë.